Kemi ndjekur edhe intervjisen që ka dhënë Zoti Rama për media që e ka ndjekur në këtë samit mjaftë të rëndësishëm që po mbajet në Prag dhe që pritet që të meren edhe vendimet të rëndësishme përsa i përket Balkanit, por edhe ndimës që duhet të jepet për Balkanin për endimor atyre vëndeve të cilat ende nuk janë pjesë e bashkimit evropian. Europian. Të një duke themi me tëftuarin e parë që kemi në studio live dhe betë fjalë për Zotin Rulam Bejko, si lirë sekretar për pushtetin lokal në partinë demokratike dhe ekspert pranë komisionit të posaqëm. Mimbron, falem dhejtë. Falem nërë, Mi jepë një komend parë se të shkojmë edhe të reforma teritoriale, ka një vendim të fundit i cili vjen nga Partia Socialiste Evropiane i mbyllë derën Parti Sëliris, Zotit Meta, për të marë pjesë në kongresin që është në datat 14 dhe 15. 15 të torë në Berlin. Ka kaluar djathas, kemi një parti të re, të djathë, si e keni parë, Zotit Beko? Mi jepë një komend për këtë. Në rrasë e këllaj më shtivërtet, ta e kanë studuar mirë vendimi që kanë marë, sepse Ilir Meta është Me ish Lësejn, është antari internacionale socialiste. Kjo partija e re, tyre nuk është antarë akoma, nuk e di do të ketë, do të atrashgoj statusin që ka pasur lësia edhe në pjesmarin e këtyre organizatave të të vendeve të partive partnere, do me thënë të e, ish lësijis, këtë nuk e di. Por, fakti që kanë dashtë të merë një pjesë në këtë kongres dhe është refuzuar, do të thotë që ata e konsiderojnë e njofin mi realitetin në Shqipëri dhe janë të bindur që Berisha, duke qenë se s'ka një vull, një sigël, pra nuk është legal, në zjetë lokale i bijë që të registrojët tek partia i Lirmetës. Kështu që vetë vetiu, ajo këthet një parti të djasë, sepse naturisht edhe në ligjet e kimisë lëngu që ka njërën më të ford, do me thëne dominonat e që ka njërën më të dobet, kështu që me, duke marë pak nuanza nga njëra tjetra, kështu që i bie që lësëja e nëse ka qenë një parti e qëndrës, apo e qëndrës maj dheri dje, të vit djathas, dhe pëdëja nëse ka qenë një parti populore dheri dje, të kalojnë një qëndrë djath, duke qenë se do të razojnë të dyja së bashku, sepse do të kënë një program, dhe i program do të jetë një, i bje të jetë një program social-demokratës. Kështu që në këto kushte, kjo është njëra me ndojnë një, një nga arsujet. Arsujet tjetër është që statusi që ka Zoti Berisha, Besoj B që kanë dikuar dhe në këtë rast? Po, besoj se po, sepse vëndet e bashkëvitë e Europiane kanë deklaruar që do të ndjekin do të ndjekin gjurëmët dhe vendimet e partnerve të rëndësishëm strategikë, që edhe për ata janë shtetë e bashkuarat Amerikës, për më tepe në këto kohë krize të luftës, kur tashmë gjërat janë ndarë qartë azi ome në okundranesh, dhe kush nuk është me Amerikën, është me Putinin. Në kështu është konfiguruar bota sot dhe këtë samiti që përmbajtë sot në, në Pragë, Uh, pavarësisht se do të rajtojt problemet ose pasojat që prodhoj lufta, si që është energjia, uh, inflacioni e këshumë rrath, uh, një nga uh, shtyllat kërësore të kësaj konferenës, të këti samiri, të këti takimi, është edhe linja politike që do të ndjekë uh, Evropa. Pra, jo thjesht bashkimi Europian, po gjithë Evropa. Këshu të gjitha të vënde, qoftë kjo dhe Serbia, që ka dhe, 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 në shkroj një marveshje me, me Rusin në uh, organizatën e komëve të bashkuara, Tashmë duhet marrë një vendim tjetër, ku ta këtë qartë do tjetë me Europën, me shtetë bashkurat Amerikës, pra me përëndimin, apo do tjetë me Rusinë. Në rrasë dhe Serbia nuk merë një vendim të qartë, të pozicionuar të qartë, azit duke u distancuar nga Rusia, për Serbinë do të kete friteti, do të kete sankcionet tila, ku mund të ndërpritet dhe procesi integrimit. Për pasoj, mendoj që këto, do të thënë, Të më, këto pasoja mos të reflektojnë edhe në uh, politikën shqiptare, përshka këta aliancave të, të tëllë që ka pas bërë Rama, deri dje, me, uh, me Kryeministin e Serbisë, e Vucic. Nërko, Zotë Beku, duhet kaloj edhe te ka ju që është një tem e ditës, përsa i përket edhe diskutimeve politike, që është reforma e re territoriale. Propozimi ju e shkurtimisht dhe pse duhet ketë një rritje të numrit të bashkive. Nuk është njëri bërje nga e para e reformës teritoriale, është njëri shikim i reformës teritoriale, gjithë shka që nuk ka funksionuar për gjatë këtyre të dviteve, kur ajo ka ju në fuqinë në 2015-ën, dhe naturisht rritja e numrit nuk e si dëshirë thjesht e, e, e jona si ekspert, apo e deputetve të nështë, opozitës, por në i dikton në realiteti. Dhe kjoj realitet është ndërtuar në basë të studimeve, jo vetëm tonat, por edhe të studimeve që kanë bërë organizatat jo qeveritare që janë marrë me problemet e pushtetit vendorë gjatë kësaj kohë, institucionit pavarur rrasi që është kontroli lartë i shtetit me raportin e ti, raportet e USAID-it, të pnudit, raportet e donatorve të huaj e tjerë. Ma dje për gjatë këtyre muave u zhvillua dhe një proces dhe në Komisionin Parlamentar të Reformës Territoriale, ku kanë marë pjesë shumë personalitetet e fushëve keni ndryshme. Dhe keni proposuar... Po, dhe ata personalitetet të shumë të kanë qënë me mendimin që është e nevojshme që të shtojtë numri i bashkive për disa arsye. Duhet kemi parasysh që pushtetit vendor, vetëqeverisja, duhet mësojmi me këtë term, pavarësit se nuk kemi pasu një vetë kjeverisje dërmë të tani, pasi është pushtetit i centralizuar, u krye si reform për decentralizimin, por u centralizua dhe më shumë nga Kryeministri Rama, Ka katër shtylla të rëndësishme. Shtylla e parë është demokracia vendore. Shtylla e dytë ka të bëj me cilësin e ofrimit të shërbimeve, dhe shtylla e tretë ka të bëj me decentralizimin fiskal, dhe shtylla e katërt ka të bëj me ekonomin e shkallës, pra me, me zhvillimin ekonomik të këtyre zonave dhe me menagjimin e gjdo asetit tjetër që ka bashkia. Tani, dherëm sot, po të avini reju në gjitha diskurët i bëhet, i vjetë teksi shumë ofrimit shërbimeve. Dhe, nga bashkit. Kis, nga dhe bashkit. Nga bashkit. Më të thjeshtë. Po, për ofrimit shërbimeve nga bashkit e gjythetarët. Mirë, po, kjo është atrajtojnë bashkin si nërmarje. Dhe aspekti tjetër ka qenë aspekti i kostos financiare. Thonë që bashkit kanë kostos larë financiare, një pjesë e mire tyre janë në falimentit, sepse nuk menagjojnë do të vetë vetën e t Mirë po bashkit dhe njerë nuk janë dërmarje. Bashkit janë etnitete, janë pushtete vendore, janë pushtete e qytetarve drejtë dhe, dhe për këta arsye, një minut, për këta arsye, po bo po lë, s'kam thënë zisë se se kuptojnë ata që nga të gjojnë, për këta arsye, shtylla e parë, pra është thelbësore, demokracia vendore. Parimi mi cilin ne unë bështetë, parimi larkësis, të parimi largësisë, ndryshën nga herët e tjera që në, në reformën e 2014, s'ka pasur parime si ishte popullësia, duke pretenduar që të ndalin bashkit në mënyrë simetrike, apo dhe parimi i zhvillimit ekonomik. Të gjitha këto parime vinë pas parimit kryesor që është demokracia. Mirë, po një demokraci pa pjesëmarrjen e qytetarëve, duke pasur një distancë shumë të lartë midis qendrës bashkisë dhe, bashkis dhe periferisë ku janë qytetarët, nuk ofron as nuk ka pjesëmarrje të qytetarëve në vendimarrje, as ofrojnë dot shërbimet. Pra bashkia e ka shumë të vështirë të ofrojë shërbime të Dhe qytetarët duke qenë pikat skajore, domethënë shumë lart në kilometra, qoftë kilometra nga bashkitë, uritet kostua për të ardhur e për të kryer një punë bashki, sidomos në zonat periferike. Prandaj qytetarët kanë zgjedhur ta braktisin vendin e tyre, vend banimet e tyre të marrin aratin, ose të marrin gomorët të tikin në Angli, ose pastaj të vinë në Tiranë dhe të blejnë apartamente tek kullat që bëjnë oligarkët apo krimi i organizuar, siç ka dalë së fundmi, meqense pretendojnë të jesh pastrim parash. Propozimi juaj konkretisht. Urdhëro sa bashkime ndo ju që duhet të ketë Shqipëria. Dhe të imë dhe në emra konkret, cilat beson një ju janë ato bashkite cilat nuk funksionojnë si duhet dhe duhet të ketë një rindarje për sëri. Atër, ne kemi propozuar 33 bashkit të reja, dhe dhe në veç gjasht e një bashkive që janë 94 3, 3, në, total. në total. Tani, bashkit duhet të mos nga trojmë një gjë, mos nga trojmë reformën atë një satrivo teritoriale me funksionalitetin e bashkive, pra me mënyrën se si ato kanë ushtruar të drejtat ligjore bazuar mbi ligjin organik 139 2015. Pra, janë dy gjërat ndryshme. Nëse një bashkë ka, ka dështuar, sepse nuk ka një staf të aft, nuk ka një kryetar bashkë të aft, nuk ka një këshill bashkë që të kontrolloj dhe të vërë në pozita pune e, kryetarin e bashkës, atërë nuk është fajë reformës. E, por, fajë reformës është kur ka përsaktuar teritorit tila që e ka vendosur bashkën në, në distanca të papër shtachme në raport me uh, qytetarët që presin që këto bashki të shërbejnë. Sepse këto bashki ju mbredhin taksa dhe tarifa vendore qytetarëve dhe në skajtë më të larkëta, por nuk u kthejnë at atyre... Nuk u japin atyre shërbimin, ose uh, nuk i bim pjesë marës në demokracinë vendore, nuk e ndjenjë qeverisim. Konkretisht, zëti Bejko. Qëfar ka dështuar? Ne propozuan që të kemi uh, bashki të karakterit rural dhe karakterit urban. Uh, vënde vënde ka dhe mix, është një, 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 një bashki karakterit mix, do midis urbanës dhe, ur dhe ruralës. Që ta shpjegojmë? Bashkit e karakterit rullar kanë të bëjë kryesisht me zhvillimin e bujqësis, me zhvillimin e blektoris, të pyjeve, të agrokulturës, të industrit, të turizmit të malore, tjera e tjera. Këto dhe jenë prioritet e ekonomike të këtyre bashkive, sepse në mendarin teritoriali që u bërë në 2015-ën, u dha bashkive mundësin që ato të punonin dhe të, foksoj, të foksonin punën e tyre kryesisht në zonat urbane, pra në qytete, edhe më bitë gjitha në zemrën e qyteteve aty ku dhe popullësia është me përqendruar, sepse kjo ka të bëjde me votat që kryetarët e bashkive kërkojnë. Nga nga tjetër, pjesat tjetër pastaj e popullësis, e popullësis ruralit, të fshatrave, qoftet dhe të fshatrave pranë qyteteve, në shumisë ndërmuset e bashkive, ka ngellur pa marë këtë loj shërbimi, ose pa e ndjerë për shtetimendorës si të tyret, Ju e dini shumë mirë që edhe në Tiranë ja un po të pyes ty për shembull kush është kryetari i Këshillit Bashkisë të Tiranës, jam i bindur që nuk e di. Po e ditë, domethënë do të jetë dje e, e madhe. Sepse ë uh, qytetarët vazhdojnë të besojnë që është kryetari i bashkisë ai që drejton bashkinë. Në fakt, kryetari i bashkisë vërtet është i zgjedhur me, po, uh, me, me me vota drejt për drejtë nga nga populli në sistem majoritar, por ë uh, uh, organi më i rëndësishëm në vetë qeverisje është Këshilli Bashkiak. Dhe kryetari bashkis i bashkisë duhet të jetë i Këshillit Bashkiak duhet të jetë ai i cili duhet të jetë Situata aktuale është problematike se mungoj dhe opozita në zjetë e kaluar. Shiko, duhet të eksuar. Pra, ka dujan medalja. Po se eh? që lidhja ka kjo? Kjo po, nuk ka lidhja. Doşa nuk funksionon si duhet. Jo, po dhe, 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 dhe në si të kaluar, po s'ka të me fare, sepse dhe në të kaluar, unë kam qenë antarë i këshilë bashkisë në Gjirokasër, kur jenë opozit, mblidhet shumica, bëjnë ato kompromiset e tyre dhe i kalojnë ligjet si që do kryetari bashkisë. Bëjmë, keni patur dhe debatit fonda. Po bëjmë në diska qa... konkrete, uro, cilat atë bashki që duhet të ndushojnë si pasi ushë? Po ne kemi, e kemi prezentuar programin aty, janë bashkit të cilat e thash dhe njerë janë shumë bashki, janë 33 bashkit, të 33 bashkit që ne kemi nëzjer janë bashkit të cilat duhet të kryojnë dhe bashk, të bashkive të cilat ju meren këto, ju hitjen në këto qëndra administrative dhe i kalojnë bashkive të reja, janë bashkit të cilat Uh, kishin nevoj që të ndajshin. Pra janë 30 uh, Do këtë fatur tre. për ekonomin, për finansat e shtetit? Uh, nuk ka asë një fatur, uh, sepse uh, përfitimi do tjetë shumë herë me lartë se sa që do jetë që dolloj koste. Dhe, dhe njërë thash, prandaj kërkoj vëmëndjen të tjere, uh, e dhe gjithë të tjerve, bashkët nuk janë dërmarja. Uh, Edi Rama është përpjekur bashkë me uh, onturajin e ti, me ekipin e vetë, të, të paragjesi bashkët si kur janë dërmarja. Dhe thënë, sa fiton dhe sa o Jo, se këshu i bje që shdoj institucion, ma dje dhe vetë shtetit shqiptar të futet e faliment. Sepse shtetit shqiptar majtë në përmjet borgjeve, në përmjet kreditime dhe këshu me radhë. Bashkit, bashkit, kanë të gjitha mundësit që të sigurojnë, të sigurojnë të ardhurat e tyre, duke maksimalizuar gjdo loj burimi, do e thënë të mundëshëm. Dhe, dhe, dhe nga na tjetër, duhet përmëndin faktin që sot bashkit më shumë se sa sot për shpenzime të kryen duke angazhuar patronajist, militant, duke mbushur organikën e tyre me militant, as njerë tjetër nuk ka për të ndodhur sepse naturisht në në liqe parashikuar edhe dhe do të këtë ndërhyrje për të përsaktua numërin e punojzve në raport me popullësin. Tani, të ludhem, ju e dini shumirë se qëfar ka ndodhur me patronajistët, e dini shumirë se qëfar ka ndodhur me Uh, punësime të uh, militante që ka bërë bashkit në, në institucionet të tyre. U pretenduar në 2014 që uh, një nga shësujet pëse duhet të shkurtoj nëmëri i komunave dhe të bëshim bashkit e më dha, ishte faktis thavetaj që do të ullim, do, do të ullim, jo vetëm nëmëri e të punësuarve, po dhe shpenzimet për të mbajtur një administrat ka i të fryrë. Qëfar ndodhi? Nga 19.000 punojnjës që kishte uh, në atë ko, sot ka vajtur të këtë 37.000 që të pak në zyrtarishtë pa futur këtu, punojësit që meren me kontrat në fushatat e elektorale, në argumenti kërane, ka qënë gjenë rritur në shërbimet, në shtua shërbimet, jo, në përfund razi, duhet dini një është kryuar një kaos, uh, ka, po, pa, disa shërbime janë shtuar, por uh, numëri i punojës dhe shumë e er me i lartë, se sa që është uh, nevoja për të pasur punojës uh, për të ofruar këto shërbime që ju të thoni. Mirë, Zotë Beke, do rikëthejemi për sëri bisetës së bashku, por duhet të lidhemi me kolegun tonë, Mustafa, në qytetën e Durusit. Ullë këtë e përësëri në këtë transportim të drejt për drejt në studio live dhe jemi në studio me zotin Roland Bejko nga partia demokratike, sekretari për pushtetin lokal, por gjithashtu edhe ekspert për reformën teritoriale. Zotin Bejko duhet të kaloj pak të aspekti politik pas i folën pak për aspektin teknik. Një propozim ose një shtërirje dore për bashkunim nga zotin Berisha në drejtim të zotin Talibaj për këtë reformë. Si e ke parë dhe mund të ketë ndoshe një bashkunim a fatë fat sepse dhe lokale janë në pragë kur grupi parlamentari i Partisë Demokratike i drejtuar nga zoti Ali Beaj filloi të merre me procesin e rishikimit të reformës, po ju kujtohet zoti Berisha filloi të sulmonte, duke thënë që është tojse ta u lënë ballës dhe Diramës. Të shitur e të shitur e tjera me ato epitetet e ti si Ali Basha e kështu me radhë. Uh, deri dje thë, zoti Berisha thoshte që këta përfaqësojnë vetëm vetën e tyre, nuk përfaqësojnë askën tjetër e kështu. Mirë, po, uh, grupi në djenin time, grupi parlamentari ka bërë ofertë gjithë deputetve që janë të interesuar për zonat e tyre, të japin opinionin e vetë. Uh, deputetet e foltores nuk e kanë bërë një gjithë tilë, në shumë misë ndërmuse, nuk e kanë dhënë opinionin për të përfajsuar zonën e vetë, por nga ratë, uh, po për kundrazi, për ka shillën ngritën një grup tjetër pune, uh, si që keni parë, uh, i drejtuar nga disa personat të foltores. Dhe këta shkuan dhe në disa qarqje se bashku me Zotin Berisha për të bërë propagandë. Ma dhja ty thoshin që ne e propozojmë ndryshimin e reformës, rishikimin e reformës, por për mandatin tjetër, jo për këtës mandat se s'ka ko. Ndërko që ne ishim në punë e sipër dhe arritëm të bënim një, jo vetëm një studim të theluar, po para një raport për 110 faqesh, dhe e, duke studuar, duke marrë me, me seriositet shdolloj studimi si që thash dhe më parë. Tani, jemi në kushet kur foltoria e shikon që gjdojgjit që bërje kishtë e thjeshtë të na hitën e ose percept, për të dë dëmtuar perceptimin e qytetarve, që grupja Libajt mund të arri dhe një sukses, por këtë sukses e kemi të përbashkët, në me thënë të mërta e dhejo kreditet. Në momentin që Zotit Auland Bala doli dhe deklaroj që ne nuk jemi për ndryshimin, rishikimin e reformës, se jemi të kënajgjur me performancen, që është realizuar nga reforma e 2014-ës dheri sot me pushtetin vendor, pra meve dhe të qeverisjen, folëtoria u gëzua shumë, sepse thanë që, ja, Ali Beaj nuk fiton do të kredite politike. Në momentin që ushtu a fati, do të thotë këta filluan të, të rifutë shqe prapë në loj, duke nëzirë njërës të vetë dhe duke folë për reformën dhe duke bërë disa takime që ishin pa bereqet. Pse takime pa bereqet? Se nuk ishin të përfajsuar legalisht, institucionalisht. Ata mund të bëjnë, gjdo kush, gjdo je fërë, gjdo organizat, gjdo njeri mund të bëjnë raport. Por në moment që nuk është bërna institucionit, ajo nuk blendë. Këshu që kë duke parë që realiteti është kokëfor dhe koa punon më shumë se sa vetë njerëzit, Berisha e kuptoj tani që kjo edhe mund të ndodhë, mund të socialistët, mund të pranojnë, të ullën dhe të korigjohen e të që nuk ndodhin në 2014-ën. Në 2014-ën, kjo reformu miratuar në mënyrë të njashme, pa konsensusin e opozitës, apë Tani, grupi parlamentarë është nëjë që përfajson zyrë të opozitën në parlament, se këshu është kështetuda, zotja Libaj dhe gjithë komisionit i cili ka punuar me seriositetë. Tani ne në fakt borgji nuk ja kemi sa librishës. Ne borgjin aty ja kemi qytetarëve shqiptarë, demokratëve në radhë të parë që përfaqësojmë dhe pastaj të gjithë qytetarëve shqiptarë për të korrigjuar diçka që e gabim në 2014 duke mos marr pjesë në uh, procesin e reformës territoriale. Tani dhe socialistët në 2014 me të ndjerin Zoti Fino thanë që po të vindi opozita, Ndoshta edhe harta do dhë të ishte ndryshe, do të merrnim parasysh propozimet e opozitës. Po nuk do të që edhe propozimet e LSI-s në atë kohë u morën parasysh. Kjo ka dropull edhe disa bashkitë. Po, tani ja ku është opozita, ashtu ulun në tryes, ka vajtur me propozimet e veta. Majoranca, nëse ka i qendron vërtet asaj që ka thënë, duhet vullneti i saj ta shpreti tani për të rishikuar reformën. Edhe ne nuk jemi të ngurtë. Nëse ka bashkitë të vogla që nuk funksionojnë dhe është mirë që të plotësojë kriteret e veta duke u bashkuar me një bashki tjetër, pse mos të ndodhë, let ndodhë. Por ne jemi pikrish për të dhenë karakter, për të dhenë bashkive karakter, karakter urban dhe karakter rural. Tani vim të këtë zoti Berisha. Zoti Berisha nuk lejon njeri që të, të ndaj, në me thënë, të futen në sinoret e opozitës, me ndonë se është pronari opozitës. Dhe grupi i Ali Bejajt, ne që jemi partia zyrtare, ne nëse kjo reformë do të miratuet, ne do dalim para qytetarve shqiptarë naturisht balhapur. Se i themi që ja e plotësuam një nga nevojat më dha. Pra, nëse pjesa e fortorës ngellet thjesht thjeshtë e retorika politike, duke sharë, duke në duke shpifur e tjerë, ne bëjmë punë konkrete, sepse ushtrojmë të drejtat kushtetuse si opozit. Jeni dhe akord për një bashkëfunim, apo jeni kategorik? Jo, ka, ka një gjithë që edhe, par, edhe për para disa ditëve, pas e dorëzonim raportin dhe projekt ligji në, në kuvënd, Zonja Qupi ju kërkoj profesuset fortorës, që ata ta silnin atë punimin e tyre, që mes adiu nuk është se ka në ndryshim shumë të madhë, do me thënë me atë që kemi bërë ne, por uh, ata refuzuan të asilinë. Dhe e kanë, më duke të se kanë depozituar vetë në kuvend, nuk jam shumë po, interesuar. Po, e kanë depozituar dy propozime, në fakt. Me thënë të vërtetën, asë nuk e kam amlizuar fare që ka bërë folëtoria. Sepse raport jo e jo nuk ka bërë. Zodhi Berisha tha, ne kemi bërë një punë të theluar e tjera e Nuk kanë raport dhët. Ata kanë thjesht një hartë, me shokjeruar kjo, me disa mendime, si duhet jetë pushtetit vendorë nësër, me sa që kam në e, lajme, në me thënë. Po nuk e kam lezuar se nuk më ka interesuar një gjithë që sështë zyrtare, së është thjesht propaganda retorikë, nuk më intereson. Me gjithë respekt në mathë që kam për kolegët që janë pjesë e fortores. Nuk e mohoj hojdo të që mi distyre ka njërës të ka njërës profesionistë, të tjere, tjere, që ka një background në këtë fushë. Por ama, zyrtarisht nuk më interesoj. Tani, vim të e këmë momenti qartë të ndodhi. Ata kanë, zdo deputet ka drejt tani të shkoj të, kë, të dorzoj amendamentet e veta për projekt ligjin. Ta ledzoj atë që kemi në ne, nëse janë dakord të ambështesin, nëse si janë dakord le të ndryshojnë, kanë drejt deputetet të, të depozitojnë amendament, apo jo, për të ndryshuar për e kligjin, në momentin që du të diskutojnë në parlament. Kjo është, a zi tjetër nuk mund të bëjmë tani, se nuk e këthejmë, thash dhe njerë, kua ko, ko është kohë forte, nuk e këthejmë do të kohën në brafë. Për kaluar pak të zjetë lokale, organizimit... Dhe një, dhe një parantez, dhe, orë, ne, qajemi, pëdësne, në për të, në të zjetër. Ore, ne qa ebi, nuk kemi demokrat në, nuk kemi të pëdës në... Zërëtarishu jeni partijet. Ore, të gjithë së bashku, me gjitha ta ne jemi demokratët e pëdës. Ne kanë në kanë darë për momentin situata në cilin e ka vendosë sa liberisha partijë demokratike. Statusi ti në ngrata i refuzuar nga ndërkomëtarët, në bëri që ne të mbajmë këtë qëndrim një pjesë, dhe pjesë tjetër si puna ime, janë edhe kundër berishizmit. Pra une kam doktrinore dhe qëndrimin tim, përveç kësaj tjetër. Të tjere kanë thjesht për shkak se e, është vendosur në këtë pozicion në raport me ndërkomtarën. Ndo shte e pranojnë berishën si qështë, që por nuk e pranojnë do faktin që a ishtë izoluar dhe nuk ka perspektiv për të silë për dënë pushtetë kaxë. Zoti Bejko, duke par edhe reagime që vinë nga Komisioni Ri Themelimi, se në qovë se Partia Demokratike për Zoti Eli Bejaj dhe deputetet e tjerë në zjedë lokale do futen me kandidatot e tyre do përballen me demokratët. Po shkëm do shëtë drejtë një përplasje tjetër se si ajo e janarit me foltoren apo janë thjesht presione para fillimit të fushatës ose para fillimit real të viti 2023 ku do mbajnë dhe zgjedit. Nuk e kuptova mirë këtë do përplasen me demokratët. Si do përplasen demokratët? Ka thëmë, Eksponent të mm -hmm. foltorës në studion të ime, kanë thënë që në qovë se komisioni grupi i Zotit e Libej mm. do dali me kandidatët e vetë, të cilët si pasurje nuk janë të partiz demokratike, do përbalen me demokratët. Dhe si nuk jemi të, të partiz demokratike, si e datën 3 nëntorë do të jepet vendimi për, nga gjukata se kush e përfajsonës realisht juridikisht partin demokratike. Tani, si nuk jam, unë jam demokratu, unë jam themelu si partizë demokratike, si kam krijuar asë një kosto partizë demokratike, si që ka kryuar Sali Berisha kosto partizë demokratike. Ko, Sali Berisha i ka krijuar shumë herë kosto partizë demokratike. Apo jo, dhe shumë nga ta që ka Sali Berisha në mbrapa, i kam krijuar kosto për dësë. Ne të tjerët, ja kemi mbuluar ato kosto, duke edhe në kontributin ton, duke punuar dhe duke e bërë partizë demokratike. Dhe zotin Berisha të vindet disa e ja në pushtet. Tani, në këto kushte, si mund të thotë e që ata janë demokrat dhe jemi demokrat, që thotë kjo? Do me thëmë, pëse jemi kundër Zotit Berisha dhe si jemi demokrat, jo me jo. Te i kja i që është i shpallu në ngrat, bashkohet partia, është e thjesht fare. është e thjesht. I druhen një përplasin, do është palë duke të, të asarua, si në mos zotit, zotit Berisha dhe Komisioni i themelimit. Jo, nuk e di se që do ndodhi, sepse të shojmë, do jepet vendimi, nëse rrithemelimi, nëse vendimi gjukatës apelit, e lënë në fuqi vendimin që ne të jemi partia zyrtare, pra të trashgojmë bullën, siglën, uh, gjithë shka tjetër që i, par, i takon partizë demokratike, si që kemi, se nuk është vetëm Basha, Alibej dhe Gazbardi, që thotë Berisha, që janë vetëm ata tre. Do të shikoni, nesër kemi takim në Beratne, në mlidhen gjithë ish, do me thënë kryetarët e degve, dhe kështu do fillojë të mlidhet gjithë forumet e partijës në Europë. Në që në, në rëriun, me Jugun, do shta... O pa, pa tjetëm, do mlidhen sepse ne jemi, do mlidhet kryesie e partijës, shkili komptar, uh, kuvëndi i partijës e tjera. Uh, oferta është bërë, Zotit Berisha, ju kërkua të ndale procesi, ju kërkua të rëshikon depozicionin, ju kërkuan të i ju kërkuan që të dilim me një platform të re, me një partit të re të ke fundit, partit të re në kuptimin e, e projektit politik, dhe Zotit Berisha zgjodhi që të kalsifikoj aty brënda me stafin e 2013-ës, ku shqiptarët e refuzuar me një milion vota kunder, se shqiptarët me Berisha në kanë bjudur punën, e kanë zhja në ngrada që në 2013-ën. Berisha kërkon të imponojtë sotë. Dhe duke thënë para disa ditë është taj që partijet e mëkatike është me bashkuar se kur. Tani, nga njëra në thotë është me bashkuar se kur, nga njëra nga nga tjetër njëfë këtë realitetin që ne jemi, që në kemi aty, edhe të ka përta parë, se gjitha ta që janë dhe që dojen nesër, janë njërës si që kanë areth, kanë reputacion, sepse kanë, janë kërëtarë degësh, janë antarë të këshilë komëtarë, janë ishë drejtu e pushtetit vendore, tjerë, pra janë njërës si që kanë akses publik, nuk janë individ të veçantë, që janë grumbulluar nga dëshpërimi dhe hajde morë të bëjmë ka shilë të berishës. Jo, këta janë partijet dhe më institucionale. Si që janë ata që janë të efortori, janë dhe këta. Por ata preferuan dhe vendë pa Zodit Berisha, një pjesë besuan vërtet që Zodit Berisha do bëndë revolucionin në shtator dhe do përmbjus të ramen, pjesë atjetër ka vajtu pa Zodit Berisha se kanë një interesat e tyre të lidhura në të shkuarën dhe në të artmen me të, që që këto dhe interesat financiare, interesat pushtetit apo të karierës, dhe një pjesë tjetër janë atje se janë të shantajuar, kanë dhe dosje, kanë dosjet e sigurimit të shtetit, kanë dhe dosje të korupcionit. Dhe i mban me shantash. Ashtu si që ka dhe tjerë që janë shkënjurë tani, se e shikojnë që Zodhi Berisha nuk, e, nuk ka mundësi do me të një të cili për dhe në pushtet, edhe si kur të bashkojmë i një demokratët gjithë, edhe si kur të pranojmë Zodhi Berisha, zje lokal nuk i fitojmë do të vetëm. Sepse e, që shqiptarët që janë për te për dës, a i elektorat që është për te për dës, nuk e votonë më Zodhi Berisha, këte nuk e kuptojnë këta. Nuk e votonë më, ka votuar shumë herë, Nështë që shpikon gjithë energji për redhë Zotit Berisha? Êshtë një energji, është një bërtha militantësh që janë redhë Zotit Berisha dhe unë të bërë analizën sociologiket partijës të atyre të cilët e mështetësin Zotit Berisha. Ndërko, kemi pare dhe Zotin Basha në disa takime. Mund të ketë një rikëthim të ti në krye apo shmullur edhe kapitulli Basha apo i quaj në pëdë? Uh, unë nuk duhet të japë një definicion, unë e kam një mendimin tim për këtë, pos duhet të japë një definicion. Unë personalisht jam për uh, rigenerimin, uh, ose që tem, kriimi një e një fluksi të ri politik në partinë demokratike. Nuk jam për rikëthimin në të kato figurat cilat janë të diskutuara dhe kanë marrë kosto me apo patë drejtë në të shkuarën e tyre dhe u janë faturuar dështime. Këshu që Zoti Basha, si shdo deputetet, si ku shdo tjetër është i lirë, të japë kontributësit që kemi dëndë dhe ne, tjerët, por unë mendoj që partijat demokratike duhet, a i që duhet dërrejtoj partijat e demokratike nesër, nëse largohet Berisha, duhet jetë jet si pasoj një procesi demokratik të lirë të ndershëm dhe gjithë përfshirës. Naturisht, me një ekip të ri, me një platform të re, me një doktrin të re politike. Vetëm me këshum mund të vi partijat demokratike në pushtet duke fituar në mbështetjen e shumicës së shqiptarëve. Pa të iki Berisha, ti i Basha, ti iki Basha, ti i Berisha, kjo nuk është zgjidhja për Partinë Demokratike, sepse ja ju e shikoni tani, ka ju kur Basha kriza ka ngelur në Partinë Demokratike. Ti iki Berisha të kthehet brash, Basha do vazhdoi po e njëta kriz të ngelet sepse Basha dihet që ka kundërshtarët e vet brenda Partisë Demokratike. Ai që do të jetë nesër, nëse do të dalin burrat e mençur që mos mendojnë thjesht për interesin personale të karrierës së çastit, por mendojnë në terma afatgjat për pd por edhe për Shqipërinë, që të çliroret nga kjo klikë e cila uh, është në një uh, hiperabuzim me pushtetin, si shëndodhë me pushtetin e Dinamës, që koni tjetëri uh, ishë drejtujës i lartë, ishë ministra e tjetë, janë në burje për uh, abuzime e fondet publike, për vjedhje, për mashtrim e kudinës e qëfarë, dhe shqiptarët duhet të shlirojnë nga kjo, nga kjo klasë sunduse për të kryuar një uh, narrativ të re politike në gjithë spektrin politikë, jo thjesht vetëm të PDA. Zotë Beko, farëm dhe që ishe pjesë e Studio Live. Kështu shë përën Shqipëria, nuk ka zidhje të... Pa të jetër, besoj du të kemi për pjesë të paneleve tona për të diskutuar jo vetëm për partinë demokratike, por edhe për politikë. Falem dhe urime për mjediset e reja që keni kryuar këtu, suksese, uroj që t'jeni media i lirë. Falem Do kalëm të një tjetër, lajmë para se të shkojmë.